Tani nuk ka nevojë, besoj, me thonë që një shqiptarie ja ka mush syt me lot e që një shqiptarie ja ka rikujtu mi thirr prind sonte e m'ju thonë babi, mami, nan, bab, ju dua shumë. E nuk ka diskutim që mrena lotëve edhe i ka bo edhe me qesh ty kajt, ty qajt. Nuk besoj që ka me dikush që s'ju kanë kujtu momentet veçanta me prind të vet gjatë kësaj historie. E po ashtu nuk besoj që ka nevojë me cek që një njeri i tillë nuk është narcist. E nuk besoj që ka nevojë me cek që kjo dhe shumë arsye të tjera janë pse ky është fituesi. Bravo Gjestit, bravo familjes Gjestit, respekt pa fund.